Presidenti serb Aleksandar Vučić tha se në veri të Kosovës u zhvillua një kryengritje politike paqësore e popullit serb, i cili nuk do të tolerojë të zgjedhet të imponuar ekskluzivisht mizorin, keqtrajtimin dhe pushkatimin, vetëm për të marrë lëvdata nga Bruxelli apo Washingtoni. Kam frikë se shumë nuk e kanë kuptuar, fatkeqësisht kam frikë se disa nuk kanë kuptuar asgjë, tha Vučić në konferencën për shtyp. Ajo që ndodhi atje është shumë më tepër se dështimi i kurtit. Populli serb tregoi se po kërkon një qasje krejtësisht të ndryshme, para së gjithash nga Bashkësia Ndërkombëtare. E kanë fjalën për fuqitë perëndimore. Ata kërkojnë respekt më të madh dhe dialog të vërtet. Jo imponim të zgjedhjes teksoj Vučić. Marrim letrat e imponuara që janë gjithmonë në favor të Prishtinës dhe kur u themi se diçka po ndodh në Kosovë, ata thonë se është marrëzi e Vučićit, u shpreh presidenti serb.